Ministria e Jashtme Shqiptare ka reaguar sot ndaj akuzave të shtypit grek për ministrin Pascal Milo. Sipas kësaj ministrie, ato janë njoftime të pabazuara, të qëllimshme dhe keqdashse që bëhen në kuadrin e një klime të nxehtë elektorale në Greqi. Gazetat greke Tovima dhe Ethnos, ndër të tjera veç akuzave për ish funksionarët e lartë të konsullatës greke në Tiranë e Gjirokastër, implikojnë edhe ministrin Milo në afjerat e dyshimta të shitjes së vizave. Sipas këtyre gazetave, ministri i jashtëm i Shqipërisë Pascal Milo merrte viza me anë të listave me emra që i tregonte tek diplomat grek punonjës në konsullat, pa informuar ministrin e jashtëm greke. Sipas deklaratës zyrtare të Ministrisë së Jashtme Shqiptare, drejtoria juridike dhe konsullore në këtë ministri ka për detyrë t'u vinë në ndihmë qytetarëve shqiptar për pajisjen e tyre me vizë në raste humanitare, shëndetësore, politike, akademike, tregtare e të tjerë. Ministria e Jashtme Shqiptare ka bërë ndërhyrje të tilla jo vetëm tek ambasada greke në Tiranë, por edhe tek ajo italiane dhe vendeve të tjera të akredituara në Shqipëri. Ndërkohë, po sot ministri grek i informacionit Dimitris Repas ka deklaruar në një konferencë për shtyp se ministria e Jashtme do të ndjekë deri në fund çështjen e dhënies së vizave në konsullatën greke në Shqipëri. Por ai ka mohuar faktin e përfshirjes së ministrit Milo në këtë çështje, duke vlerësuar kontributin e tij në forcimin e marrëdhënieve greko-shqiptare.